Mirëse vini në hollin e profecisë. Ndërsa mbrim në fund të studimit ton të librit të Danielit, ne do të zbulojmë jo një përfundim, por përkundrazi një fillim. Danieli është tani në vitet e fundit të jetës së tij. Ende po jeton në Babiloni më shumë se 70 vjet pasi u mor si rob nga Jeruzalemi, nga ushtria e mbretit Nebukadnezar. Ky profet i Perëndisë ka përjetuar gjëra të mahnitshme gjatë jetës së tij. Spektakle edhe mbi tokë, edhe nga qielli. Ai ka qenë dëshmitar i luftrave, vuajtjeve, zhgënjimeve, dhimbjes dhe mizorisë. Por ka njohur edhe favor, hir dhe komunikime prej së larti. Danieli ishte një shërbëtor besnik i Perëndisë në çdo situatë dhe në çdo rrethan përgjatë jetës së tij. Dhe Perëndia e bekoi shumë atë. Danieli, një rob në Babiloni. 1 mik besnik. Një shërbëtor i urtë. Dhe një interpretues i ëndrave dhe vizioneve. Ai ishte ndihmës i besuar për mbretërit. Një profet i Perëndisë. Një njeri i lutjes. Dhe një i mbijetuar. Mbretër e mbretëri kishin ardhur e shkuar. E përsëri Danieli vazhdoi. Kështu kush është ky njeri? Trashëgimia e të cilit na frymëzon edhe ne sot, që të qëndrojmë dhe të mbetemi njerëz të Perëndisë. Edhe në një botë jo të perëndishme. Danieli, agenti i Perëndisë në Babiloni. Leximi i librit të Danielit deri në këtë pikë ka qenë një lloj sikur të lexosh një novel misteri, duke vrarë mendjen se si do të përfundojë. Pjesa e parë e kapitullit të 12 na tregon në lidhje me profecitë e fundit dhe pjesa e fundit e kapitullit na tregon në lidhje me fundin e profecive. Të dy pjesët janë për kohët e fundit ose siç u referohemi ndonjëherë për fundin e kohërave. Në tri vargjet e para, ka katër gjëra të mëdha që Perëndia thotë se do të ndodhin më vonë në këtë kom që a jedo. Vargu i parë thotë se Izraeli do të rënohet. Në atë kohë do të dalë Mikaeli, princi i madhë, mbrojtësi i bijve të popullit tëndë. Edhe do tjetë një kohë me angthe, ashtu si që nuk ka pasur kur, që kurse egzistojnë kombet e deri në atë kohë. Perëndia tha Daniel do të vi një kohë, ti mendon se ka qenë keq në Babiloni, por do të vi një kohë kur do të ketë një shtrëngim të madh mbi këtë tokë. Ajo do të drejtohet kryesisht mbi popullin e Izraelit dhe do të jetë gjëja më e tmerrshme që mund të imagjinosh. Kur nuk ka pasur diçka të ngjashme për asnjë komb deri në këtë kohë në historinë e botës. Kjo është ajo që ne e njohim si shtrëngimi i madh. Ju e keni dëgjuar, ndoshta dhe keni menduar për të. Ajo është një periudhë kohe në fund të 7 viteve të shtrëngimit. Kur shpresoj që të mund të përdor këtë në mënyrën e dur, i gjithë ferri do të lëshohet mbi këtë tokë. Jeremia i referohet kësaj kohe si një kohë ankthi për Jakobin. Jakobi ka qenë një nga stërgjyshrit e kombit të Izraelit.
Dhe vargu i parë e lidh shtrëngimin e madh me qëndresën e fortë të Mikaelit, kryeëngjëllit. Kemi folur më parë për të. Kryeëngjëlli i Perëndisë. Nëse doni të dini çdo thot kjo, duhet shkoni nga Danieli 12 tek zbulesa 12. Më lejoni ta lexoj për ju, mund ta shihni atë në ekran dhe ja se çfarë thuhet aty. Dhe u bë luftë në qiell. Mikaeli dhe engjëjt e tij luftuan kundër dragojit. Edhe dragoi dhe engjëjt e tij luftuan, por nuk fituan e nuk u gjet më për ta vend në qiell. Kështu dragoi i madh, gjarpri i lashtë, që është të quajtur djall, edhe Satan, që mashtron gjithë dheun, u hodh mbi tokë e me të u hodhën edhe engjëjt e tij. Kur Satani të hidhet nga qielli këtu në tokë në mes të periudhës së shtrëngimit, shtrëngimi i madh do të fillojë kundër popullit të Izraelit. Zbulesa 12:12 shton këto fjalë: "Prandaj gëzohuni o qiej dhe ju që rrini në ta. Mjerë ju, banor të tokës e të detit, sepse zbriti djalli drejt jush duke pasur zemërim të madh e duke ditur se ai ka pak kohë." Shkrimi thot se kur Satani të vi poshtë në tokë, ai do të jetë i mbushur me zemërim. Ai e di se koha e tij është duke mbaruar. Çfarë do të keqe që ai është duke bërë, do t'i duhet ta bëjë me shpejtësi, kështu që do të zer vend një ligësi shumë intensive. Nëse doni të dini se pse periudha e shtrëngimit të madh është kaq e tmerrshme, është sepse Satani do të jetë i tërbuar, është koha e tij e fundit dhe ai do të shkaktojë sa më shumë ferr që të mundet përpara sa ai të hidhet në pusin e pafund. Dhe ka shumë pasazhe që përshkruajnë se si do të jetë kjo gjë. Zakaria 14:2 thot: "Unë do t'i mbledh të gjitha kombet për të luftuar kundër Jeruzalemit. Qyteti do të pushtohet, shtëpitë do të plaçkiten dhe gratë do të dhunohen. Gjysma e qytetit do të shkojë në robëri." Jeremia pajtohet me këtë dhe shton edhe disa detaje. Ne kemi dëgjuar një brit më tmerri: "Frike dhe jo paqeje. Informohuni dhe shikoni nëse një mashkull mund të lindë." Pse pra i shoh të gjithë meshkujt me duart mbi jetën e tyre ashtu si një grua që është duke lindur? Pse tërë fytyrat janë bërë të zbehta? Me det, sepse ajo ditë është e madhe. Nuk pati kurrë ndonjë të ngjashme me të, do të jetë një kohë ankthi për Jakobin. Dhe Zoti Jezus Krisht në Testamentin e Ri foli për këtë gjithashtu. Tek Mateu 24 ne lexojmë: "Do të ketë një mundim aq të madh sa nuk ka ndodhur kurrë që nga krijimi i botës e deri më sot, dhe as nuk do të ketë më kurr, dhe po të mos shkurtoheshin ato ditë, as një mish nuk do të shpëtonte, por për shkak të zgjedhurve, ato ditë do të shkurtohen." Kur profeti Daniel thot "në atë kohë", ai po flet për këtë kohë që unë sapo ju përshkrova, një kohë lufte dhe urie dhe errësire dhe sëmundjesh dhe demonësh. Në atë kohë, toka do të përjetojë një masakër gjithëpërfshirëse, rënien e trupave qiellor, shkatrimin e 1/3 së tokës dhe të detit. Dielli përvëlues do t'i djegë njerëzit për vdekje, do të jetë një epokë gjërave që bota nuk i ka dhe nuk do t'i kuptojë kurrë. Tmerret do të lëshohen mbi tokë me hapjen e vulave dhe me rënien e trumpetave dhe me derdhjen e kupës së gjykimit, që është përshkruar tek Zbulesa kapitujt 6 deri në 19. Nëse doni të dini se si do të jetë ajo kohë, ju sfidoj të lexoni këto kapituj, por ju paralajmëroj të mos e bëni përpara se të shkoni e të bini në shtrat në dark. Është një histori e frikshme. Izraeli do të rrënohet. Kjo është profecia e parë. Por kjo nuk është e vetmja, profecia e dytë është se Izraeli do të shpëtohet. Vini re vargun 1. "Në atë kohë do të dalë Mikaeli, princi i madh, mbrojtësi i bijve të popullit tënd." Perëndia thot se kur shtrëngimi i madh të ndodhë dhe i gjithë ferri të lëshohet mbi tokë, në gjykimin kundër rebelimit të kombeve dhe rebelimit të Izraelit, do të vijë një kohë kur do të ketë një shpëtim dhe disa do të shpëtojnë nga ky shtrëngim. Dhe është interesante që aty shpjegohet se kush janë këta njerëz. Ata janë njerëz emri i të cilëve gjendet i shkruar në libër. Ne mund ta imagjinojmë këtë libër, ja ku është emri i çdo njeriu të lindur në botë. Dhe kur një person lind, data e ngjizjes së tij është përkrah emrit të tij,
dhe pastaj kur ai arrin moshën e përgjegjshmërisë apo moshën e aftësisë për të kuptuar Ungjillin, kjo shkruhet për krah emrit të tij. Dhe nëse ai e pranon Jezus Krishtin si shpëtimtarin e tij, data e konvertimit të tij shkruhet për krah emrit të tij. Dhe kështu jeta vazhdon, dhe pastaj dikush emri i cilit është në libër vdes. Dhe nëse ai nuk është konvertuar në Jezus Krishtin, nëse ai nuk e ka pranuar Krishtin, Biblia na thot se emri i tij do të fshihet nga ai libër. Dhe ky është mendimi i tmerrshëm apo jo? Që emri të fshihet nga libri i jetës. Kështu kur një person shkon në qiell, ai qëndron para Perëndisë dhe Perëndia i thot: "Pse duhet të të lejoj në qiellin tim? Prit të shoh, do të shoh nëse emri yt është i shkruar në libër." Dhe ndoshta emrat janë sipas alfabetit, dhe ai lexon poshtë në A te B dhe ai arrin te shkronja me cilën fillon emri juaj, dhe ai shen në libër dhe pastaj shen një hapësirë ku ka qenë më parë emri juaj. Por ajo hapësirë është bosh, emri është fshirë, sepse gjatë kohës kur ju kishit mundësi të pranonit Krishtin dhe të bëheshit pjesë e jetës së vërtet, ju e refuzuat atë dhe kështu emri juaj është fshirë nga libri. Më lejoni t'ju siguroj se nëse ju e pranoni Jezus Krishtin, emri juaj nuk mund të fshihet kurrë nga i libër. Nëse jeni të krishterë, emri juaj nuk mund të fshihet nga i libër. Ju nuk mund të jeni të palindur, ju nuk mund të jeni të pashpëtuar. E di se disa prej jush mund të kenë dëgjuar që mund të jenë, por unë duhet ju them në autoritetin e fjalës së Perëndisë, se nëse ju jeni një besimtar, nëse e keni besuar Jezus Krishtit, emri juaj është shkruar në libër, është nënvizuar, shkruar me bojë që nuk fshihet, nuk mund të fshihet kurrë. Ju jeni pjesë e të ardhmes së Perëndisë dhe një pjesë e planit të tij për ju përgjithmonë. Por nëse emri juaj nuk është në libër, nga që ju e keni refuzuar Jezus Krishtin, kur ju vdisni, ju nuk keni më një mundësi të dytë që të ktheheni përsëri dhe të bëni që emri juaj të shkruhet në libër. Ai është libri i jetës. Danieli 7:18-27 thot këtë: "Pastaj shenjtorët e shumë të lartit do të marrin mbretërinë." Kush janë ata? Ata janë hebrejtë e perëndishëm që dalin prej shtrëngimit dhe do ta zotrojnë mbretërinë për jetë, përgjithmonë në përjetësi. Pastaj mbretëria, sundimi dhe madhështia e mbretërive nën të gjithë qiejt do t'i jepen popullit të shenjtorëve të më të lartit. Mbretëria e tij është një mbretëri e përjetshme dhe të gjitha zotrimet do t'i shërbejnë dhe do t'i binden atij. Kështu, ja një pamje, miqtë mi. Kalimi përmes shtrëngimit do të jetë një kohë e tmerrshme, sidomos për Izraelin. Shumë nga hebrejt që përsëri do të rebelohen kundër Perëndisë dhe nuk do ta pranojnë Mesian, do të jenë nën zemrimin e Perëndisë gjatë asaj kohe. Por nga ai grup do të ketë edhe një grup që e kanë pranuar Krishtin, do të jenë të mbeturit e hebrejve. Shumë prej tyre do të jenë ende gjallë kur të mbarojë shtrëngimi. Por ç'mund të themi për ata që do të vriten gjatë shtrëngimit, që janë të perëndishëm? Kjo na çon në profecinë tjetër që është përsëri në vargun 2. Izraeli do të rënohet, ai do të shpëtohet dhe ai do të ringjallet. Shumë nga ata që flenë në pluhurin e tokës do të zgjohen. Disa në një jetë të përjetshme, të tjerë në turpin dhe në poshtërsi të përjetshme. Pika e rëndësishme që po theksohet tek Danieli 12 është se ringjallja e atyre që vdiqen gjatë periudhës së shtrëngimit, si pasojë e besnikërisë së tyre ndaj Perëndisë. Këta martirë pra do të ngrihen në fund të periudhës së shtrëngimit dhe do të mbretërojnë bashkë me Krishtin për 1000 vjet. Zbulesa 20 vargjet 4 dhe 6 thon kështu për këtë: "Dhe pa shpirtrat e atyre që u ishin prer kokat për dëshminë e Jezusit dhe për fjalën e Perëndisë, dhe të cilët nuk e kishin adhuruar bishën dhe as figurën e saj dhe nuk kishin marrë dëmt mbi ballin e tyre dhe në duart e tyre. Këta u kthyen në jetë dhe shërbyen e mbretëruan me Krishtin për 1000 vjet. I lumë dhe i shenjtë është ai që ka pjesë në ringjalljen e parë. Mbi ta vdekja e dytë nuk ka pushtet, por ata do të jenë priftërinë të Perëndisë dhe të Krishtit dhe do të mbretërojnë me të 1000 vjet." Çfarë dëshmie! Do të jetë një kohë vuajtjesh mbi këtë tokë, edhe kjo do t'i vërë gjërat në vend. Një profeci e fundit në këto 3 vargje të para, çfarë kemi mësuar deri tani? Do të vijë një kohë kur Izraeli do të rënohet, por Izraeli, të paktën 1/3 e tij, do të shpëtohet dhe shumë prej tyre do të ringjallen, por të gjithë ata që pranojnë Mesian do të shpërblehen. Vargu i 3, ata që kanë dituri do të shkëlqejnë si shkëlqimi i kupës qiellore, dhe ata që do të kenë çuar shumë në drejtësi do të shkëlqejnë si yjet për jetë. Çfarë vargu i mrekullueshëm që është ky. Fjala e ditur këtu është një fjalë që do të thotë: mirë, është një fjalë që përshkruan mësuesit.
ata që japin mësim, që kanë një vështrim mbi kohërat, që e përcjellin atë që din tek të tjerët. Nga periudha e shtrëngimit, disa individë të guximshëm do të ngrihen, edhe do të udhëzojnë njerëzit nga fjala e Perëndisë, do të inkurajojnë dhe forcojnë popullin e Perëndisë gjatë kësaj kohe të tmerrshme. Dhe periudha e shtrëngimit do të prodhojë gjithashtu edhe ungjillor të guximshëm, ata që do të kenë çuar shumë në drejtësi, është mënyra se si shpreh tek Danieli, që do të jenë duke udhëzuar dhe do të jenë instrumente për të sjellë shumë në besimin tek Mesia. Ta mësues besnik, thot Danieli, do të shkëlqejnë si shkëlqimi i kupës qiellore, dhe këta mësues do të shkëlqejnë si yjet për jetë. Biblia thot se predikuesit në shtrëngim do të jenë yje. Yje. Kjo është një fjalë që ndonjëherë përdoret për predikuesit, dhe më pëlqen ta kujtoj këtë ndonjëherë. Unë do të jem një yll. Një predikues i fjalës së Perëndisë. Madje un mund të jem edhe një engjël sipas zbulesës, por kjo më duket sasi shumë, kështu që do të kënaqem me yllin. Ka një thënie për ungjillin që thot diçka të tillë. Nëse ju doni të mbillni diçka që do të zgjas një vit, mbillni një lule. Nëse ju doni të mbillni diçka që do të zgjas për gjithë jetën, mbillni një pemë. Por nëse doni të mbillni diçka që do të zgjas përgjithmonë, mbillni ungjillin në jetën e dikujt dhe kjo nuk do të vdes kur. Profecitë e fundit janë të pasuara nga fundi i profecive. Tani pasi kemi folur për profecitë e fundit, mbrim në fund të këtyre profecive konkluzioni të gjithë librit të Danielit. Dhe në këto vargje, Danieli bën diçka që vërtet e bekon zemrën time. Ai rrëfen se nuk i kupton shumë gjëra që Perëndia i ka thënë atij. Nuk e di nëse jeni përballur me këtë. Mua më pëlqen të studioj fjalën e Perëndisë dhe jam student i zellshëm, por ka shumë gjëra që unë nuk i kuptoj. Kam ndonjë dëshmitar? Ne duam të kuptojmë çdo gjë që mundemi dhe të jemi të përulur për gjërat që nuk mund t'i kuptojmë, por mua më bën të ndihem mirë fakti që ky njeri Danieli luftoi me diçka të tillë gjithashtu. Danieli rrëfen se ai si kupton shumë gjëra që Perëndia po thot në vargun 8. Dhe faktikisht, çështja është burra dhe gra se ne kemi një mundësi më të mirë për t'i kuptuar se sa Danieli. Danieli nuk ishte kaj shumë burime sa kemi ne. Danieli nuk kuptonte shumë nga perspektiva që ne kemi sot. Danieli nuk e kishte avantajin e leximit të mesajit të Perëndisë nga fjalet profetike që dolën nga buzët e Zotit ton. A i nuk ishte zbulesën e gjonit, ti ofronte kuptim për të ardhmen nga libri i zbulesës. Kujtoni, libri Danielit është një skicë pa detaje e profecive. Fjalët e Jezusit tek Mateu 24 dhe 25 dhe i gjithë libri i zbulesës e mbushin me të gjitha ahullësitë këtë skicë pa detaje. Danieli nuk e kishte këto. Gjithçka që ai kishte ishte ajo që Perëndia i komunikoi atij. Dhe Danieli kishte fjalët e disa prej profetëve që ishin kolegët e tij, por nuk e kishte të gjitha këto. E përsëri me gjithë burimet tona ka ende disa gjëra që ne nuk i kuptojmë, por ne nuk duhet të dekurajohemi, sepse ato që nuk i kuptojmë, ndoshta s'është nevoja t'i kuptojmë, dhe herët avon, Perëndia do t'na i shpjegojë ato dhe kur të shkojmë në qiell, do të kemi një urit përsosur dhe do të shohim pas se do të themi pra kjo paska qenë domethënia e kësaj. Ne nuk i dim të gjitha tani dhe nuk duhet jemi të mbi ngarkuar nga kjo. Ndonjëherë lexoj Biblën dhe thjesht tund kokën dhe them Zot, a ka komentar të tjerë për këtë? Dhe jam i përulur, por më dëgjoni. Perëndia im është kaq i madh saqë nëse unë e kuptoj plotësisht atë, madhështia e tij nuk do të jetë aq e madhe. Ka një pjesë të Perëndisë që është e pamendueshme për shkak të madhështisë së tij. Ajo që unë di për të është kaq e mrekullueshme sa mua nuk më lë hapësirë të dyshoj për atë që nuk e di. Por unë zgjedh mos jam i friksuar nga gjërat që nuk i kuptoj dhe vazhdoj të kërkoj me zell në mënyrë që të mund t'i kuptoj ato më mirë. Në këto pak vargje të fundit, ku kemi fundin e profecisë, ka para së gjithash një diskutim përfundimtar me engjëjt, vargjet 5 deri në 12. Pjesa e parë e diskutimit është për kohën, për sa kohë do të kryhet përmbushja e këtyre mrekullive, kur do të kryhen këto mrekulli. Me fjalë të tjera, Gabriel, a mund na thuash se për sa kohë do të zgjas kjo periudhë shtrëngimit? Për sa kohë do të lejohet Antikrishti që të shtyp popullin e Perëndisë gjatë shtrëngimit? Pastaj erdhi përgjigja në vargun 7. Unë dëgjova atëherë burrin e veshur me rroba liri, që qëndronte mbi ujërat e lumit, i cili ngriti dorën e djathtë dhe dorën e majt drejt qiellit. U betua për atë që jeton për jetë, se kjo do të jetë për një kohë, për disa kohëra dhe për gjysmën e një kohë. Kur forca e popullit të shenjtë do të thyhet plotësisht, tërë këto gjëra do të kryhen. Pra do të zgjas
Për një kohë, për disa kohëra, për gjysmën e një kohë. Dhe ne e dim nga pasazhet e mëparshme se kjo është një referencë për vitet. Një kohë është një vit. Kohërat janë 2 vite. Tani kemi 1 dhe 2 dhe bëhen 3. Dhe gjysmë kohë është gjysmë viti. Kështu u shtrëngimi i madh. Na thuhet se do të jetë një kohë që do të zgjas për 3 vite e gjysmë. Kjo është një deklaratë e sakt dhe përputhet me fjallën e sakt të Perëndis, që shtrëngimi do të ndahet në 2 pjesë. 3 vite e gjysmë të parat janë fillimi i shqetësimeve, 3 vite e gjysmë të fundit janë shtrëngimi i madh. Dhe përgjigja na kthehet saktësisht 3 vite e gjysmë. Pjesa e fundit e përgjigjes së Gabrielit është se të gjitha këto profecitë të tmerrshme do të përmbushen kur forca e popullit të shenjtë do të thyhet plotësisht. Çfarë do thotë kjo? Ne folëm në lidhje me këtë në fillim. Çfarë do të bëjë Perëndia? Ai po përpiqet ta sjellë popullin e tij në bindje, kur ata në fund të arrijnë në pikën ku të kuptojnë se nuk kanë as pak forcë, se forca e tyre është thyer. Shtrëngimi do të përfundojë dhe kombi i Izraelit do të jetë pastruar dhe qëllimi i Perëndisë do të jetë përmbushur. Tani, ky ishte diskutimi për kohën. Ai kalon në diskutimin tjetër përfundimtar për shtrëngimin. Vargu i 8, unë dëgjova, por nuk kuptova, prandaj pyeta, im Zot, cili do të jetë fundi i këtyre gjërave? Pyetja e parë është kur, pyetja e dytë është çfarë? Ai tha, shko, vargu 9. Shko Daniel. Sepse këto janë fjalë të fshehura dhe të vulosura deri në kohën e mbarimit. Me fjalë të tjera, Daniel, çdo gjë që do të dish, s'është e kuptueshme për ty, kështu që vazhdo me jetën tënde. Danieli nuk do të merrte një përgjigje për pyetjen e tij, por Gabrieli e lehtësoi ankthin e tij duke shtuar edhe një ngjyrim shpresë. Unë dua që ju të merrni profecitë e së ardhmes dhe t'i përdorni ato si motivim për të sotmen. Nëse ne besojmë se gjitha kjo është e vërtetë, ç'kuptim duhet këtë për ne? Kjo do të thotë se duhet jemi në ankth të sigurohemi që askush që njohim të mos e humbas qiellin. Të duam të marrim në qiell çdo që mundemi. Synimi është të shkojmë në qiell vetë dhe të marrim me vete sa më shumë njerëz që mundemi. Ne nuk duhet të rrim kot, duke shqyrtuar të gjitha nuancat profetike të Biblës, por duhet jemi duke ndarë besimin tonë me të tjerët, sepse ne e dim se Perëndia e ka këtë nën kontroll, ne e dim se çfarë do të ndodh. E dim se nuk ka pse të jetojmë në dëshpërim, nga që shohim gjithë këto incidente që ndodhin sot në botë. Ne e dim që po shkojnë drejt një pike. Por motivimi kryesor i të gjitha profecive është që duke parë se këto gjëra janë të vërteta, çfarë lloj njerëzish duhet të jemi ne? Kjo është ajo që thotë Shkrimi. Dhe kështu mua më pëlqen ky fjali motivues që Perëndia i bën Danielit. Daniel, ec përpara. Vazhdo me jetën tënde. Bëj punën që Perëndia të ka thirrur të bësh. Danielit nuk i kishte mbetur shumë kohë për të jetuar, por unë ju premtoj se ai bëri saktësisht atë që Perëndia i tha të bënte. Dhe pastaj ndërsa mbyllim Biblat, librin e Danielit, më lejoni që unë t'ju kujtoj se Perëndia i dha Danielit 3 udhëzime të fundit. Unë thjesht do t'i them ato shumë shpejt. Nëse ju po mbani shënime, mund t'i shkruani edhe këto. Së pari ai e udhëzoi Danielin të ruante profecinë. Ai thot, por ti Daniel, mbaj të fshehura këto fjalë dhe vulose librin deri në kohën e mbarimit. Shumë njerëz do ta shfletojnë dhe dituria do të shtohet. Pastaj ai thot Danielit, tani po udhëzohesh që të vazhdosh me jetën tënde. Ku e kemi parë më parë këtë gjë? Vargu 9, shko, Daniel, sepse këto janë fjalë të fshehura dhe të vulosura deri në kohën e mbarimit. Perëndia thot Daniel, ti nuk do t'i marrësh përgjigjet që do. Vazhdo me jetën tënde. Aleluja. Pastaj Perëndia tha, Daniel, dua të përgatitesh për të ardhmen. Ruaje profecinë. Vazhdo me jetën tënde. Përgatitu për të ardhmen. Vini i re vargun 13. Por ti shko drejt mbarimit tënd. Do të prehesh dhe pastaj do të ngrihesh përsëri për të marrë pjesën tënde të trashëgimisë në mbarim të ditëve. Danielit ju tha se një ditë. Ai mund të ishte i sigurt për këtë, ai do të ngrihej në shpërblimin e tij. Perëndia e vlerësoi Danielin dhe i tha, Daniel, një ditë ti do të ngrihesh në shpërblimin tënd. Dhe kjo ishte fjala e tij e fundit. Danieli na tregon në rrugën. Danieli qëndron si një njeri me kurajo. Ai kaloi të gjitha ditët e tij në një kulturë të huaj, larg nga shtëpia e tij, në Izrael. Dhe tani Perëndia po i premton atij se nga që ai ka qenë besnik, një ditë ai do të qëndrojë përsëri në Izrael dhe ai do të mbretërojë me mbretin e mbretërve. Kujtoni, ne thamë se Danieli na mëson se kur ne përballemi me sfida në besimin ton, ne nuk qëndrojmë poshtë. Kjo është burracakëri. Ne nuk qëndrojmë më njanë, ky është kompromis.
Ne nuk qëndrojmë domosdoshmërisht kundër. Është shumë interesante që në të gjithë librin e Danielit nuk ka asnjë fjalim të ashpër kundër kulturës babilonase. Gjithçka ka të bëjë me tjetuarit e jetës, kudo ku Perëndia ju ka vënë. Në fundin e kohërave, Danieli na thot se ne si njerëz të Perëndis duhet mos qëndrojmë poshtë, të mos rrimë njan, madje as domosdoshmërisht të jemi kundër, por ne duhet të qëndrojmë me këmbë, me kurajo dhe me bindje. Kjo është ajo që Danieli na mëson. Ai na mëson ne se është duke ardhur një kohë dhe ne mund të jemi në prag të saj tani, kur do të na kushtojë më shumë të jemi të krishterë se sa kur ndonjëherë më parë. Nuk e ndjeni se kjo po ndodh? A nuk e ndjeni se toleranca për të krishterët është shumë më e ulët nga sa ishte kur ne e filluam këtë udhtim së bashku? Ne po hyjmë në një periudhë kohe burra dhe gra, kur do të zbulojmë vërtet nëse besojmë diçka apo jo. Kujtoni, krizat nuk na bëjnë kështu si ne jemi, por zbulojnë atë që ne jemi. Kur problemet vijnë, ne zbulojmë realitetin e besimit tonë. Nëse jemi të gatshëm të qëndrojmë për atë që themi se besojmë, është këtu tani, po vjen dhe do të bëhet edhe më e fortë ndërsa përballemi me të ardhmen. Shpresoj se do të luteni për mua, ndërsa unë lutem për ju, që ne të mund të ndjekim shembullin e këtij njeriu të Perëndisë, që qëndroi në mes të një kulture pagane dhe përfaqësoi Perëndinë plotfuqishëm me dinjitet dhe me klasë dhe me guxim, si edhe me bindje. Ne mund ta bëjmë këtë. Nëse se bëjmë ne kush? Nëse nuk e bën kjo bashkësi që i është mësuar fjala e Perëndisë, cila bashkësi do ta bëjë këtë? Nëse jo ju, që jeni të krishterë për një kohë të gjatë, nëse jo ju kush, të rinj që sapo kanë ardhur këtu dhe tani po i mësojnë gjërat? Jo, jo, ne duhet ta përkushtojmë veten burra dhe gra, se me anë të hirit të Perëndisë do të jemi njerëz që qëndrojmë për Perëndinë që duam. Nuk është e mundur të jemi ende të krishterë sekret. Kjo është ajo që bëjnë shumë njerëz, ata janë të shpëtuar dhe të kënaqur dhe shpresojnë që askush të mos e zbuloj këtë. Por Perëndia na ka thirrur të jemi të krishterë që qëndrojnë, amen. Dhe unë premtoj se do të jem kështu dhe ju kërkoj që edhe ju të jeni kështu. Faleminderit që na ndoqët sot në Moment Vendimtar. Sa më shumë që studiojmë fjalën e Zotit, aq më shumë e kuptojmë se Zoti ynë i dashur dëshiron të ketë një marrëdhënie personale me secilin nga ne. Nëse do doni të filloni këtë marrëdhënie me Perëndin, hapi i parë është të pendoheni për mëkatin dhe t'i kërkoni Jezu Krishtit që të bëhet Zoti dhe Shpëtimtari juaj. Kur e merrni këtë vendim për të pranuar dhuratën falës të Perëndisë për shpëtim, atëherë fillon udhtimi juaj me Zotin si një krijesë re në Krishtin. Ndaj, nëse e keni hedhur këtë hap besimi sot, unë ju inkurajoj që ta ndani vendimin tuaj me të krishterë të tjerë, në një shërbes të besueshme ose me një kishë lokale, dhe të vazhdoni të rriteni në besimin e ri që keni gjetur. Zoti ju bekoft, nërsa filoni ecjen tuaj me Zotin, dhe pres të shihemi sërish herën tjetër, këtu në Moment Vendimtar.